Shpendët shtektar, kryesisht lejleku i bardhë me emrin shkencor, Ciconia Ciconia, kanë mbritur tashmë në Gjirokastër për folëzim. Platforma e folëzimit e ngritur vite më parë nga Agjencia Rajonale e Zonave të Mbrojtura në bashkëpunim me organizata të ndryshme mjedisore, prej disa ditësh i ka mirëpritur. Kreu i kësaj agjencie, Gligor Dushi, është prehur gjatë fjalës së tij për RTS Gjirokastra se janë marrë masat për folëzimin e tyre dhe pritshmëritë për i prodhim për vetë faktin e pasurisë që mbart ekosistemi Luki në Sëdrinës do të jetë të larta dhe të mbara. Dushi ka shtuar se prania e shpendve shtektar në këtë lugin do tërheqë akoma më shumë dhe turistët për t'i parë nga afër dhe do sjell impakt pozitiv në përmirësimin e zinxhirit ushqimor që mbart fauna e këtij ekosistemi. Si çdo vit, edhe këtë vit, çifti lelekëve na vjen në kohën e duhur dhe filloi që në momentin e parë procesin e riprodhimit. Është një çift që vjen çdo vit, vitin e kaluar na iku me 5 vegjël, me 5 zogj, si vjet mendoj që do shkoj më mbar riprodhimi. Foleja është gati, sepse është bërë një platformë me shoqatat mjedisore që janë, sidomos PPNE-ja që i ka hartuar këto platformat, që procesi ishte gati dhe riprodhimi lelekut filloj. Çfarë race janë këto lejlekët? Është lejleku i bardh, Ciconia Ciconia. Është një shpend shumë i rrallë, shtektar, dhe është i çifti vetëm që është në qarkun e Gjirokastrës. Padyshim është impakti është pozitiv, sepse për shkak të rritjes së biodiversitetit në zonë, se kemi një lloj të ri që të cilën pak vite më përpara nuk e kishim, por është edhe një impakt turistik, sepse jep atë kënaqësinë kur shikojnë lejlekun. Dhe impakti është biologjik që kemi më shumë lloje në qarkun e Gjirokastrës. Lugina e Drinos përbën një habitat të mrekullueshëm për zogj shtektar. Përveç llojeve të shumta të zakonshëm që folëzojnë në këtë zonë në periudhën e ngrohtë, kjo luginë shërben dhe si korridor për emigrimin e shpendëve. Në periudhën e emigrimit në këtë luginë kalojnë 10 lloje shpendësh, të cilët lëvizin për në territoret e emigrimit.